Një vajz, 26 vjeçare, u burgos e marë peng në shtëpi nga jashtu quajturi partner. Jeta në Tiranë bëhet gjithnjë e më pasigurt. Rendin në dorë e ka krimi dhe mafia. Më ndala në këtë rast, sepse muaj më parë, një vajzë nga Kenya, 19 vjeçare, që punonte në një kazino, u masakrua. Vetëm qeveria arrin të hesht, të shkatroj, të rënoj të gjitha provat për të mbrojtur ministrat e saj kriminel që fshehin krimin.